Bagging Boy. Bagging Boy është momenti që të marrim vesh se si është ti e tosh në Mykonos. Çdo ditë. Për ditë, si është ta ecësh me këmbë të vend? Yes. E si është më pas si dëgjoftë që ti dedikosh jetën atij vendi edhe të punosh aty. Personi i parë, personazhi i parë i ditës së sotme quhet Ardita Selfo Baboçi, okay. Sa ka ardhur në Mykonos në 2003, u bën 17 vjet tash. 18 vjet tash. Dhe ka punuar gjithandej nëpër Mykonos duke u bërë pjesë duke përfshirë në jetën dinamike të një qyteti, të një ishull dhe një vendi si Mykonos dhe kaq të gjallë. Ajo është një gjirokastrite që jeton në Mykonos dhe thotë që pasioni im është puna nga marsi në nëntor dhe pjesën tjetër të vitit udhëtimet dhe makrame art. Kjo makrame art se ç'është do e pyesim tash. Është makrame më duket. Me që është në Greqi, makrame. Po tash u punoka nga marsi nëntor, pjesën tjetër pastaj qef. Shumë mirë. Po sa që është sezoni turistik këtë gjëra. Kur jeton në ishull ma mermendja mua tani, ëh. Këta dhe punën e kanë qef, mos si diçka. Nice. Hajde i pyesim. Ardita, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes nga Mykonos. Dhe si jemi ne, sa që të rom party. Mykonos! Dhe atër, hape zdo bar, zdo fest. A ka party të shi në Mykonos Ardita? Qa bëhet? Si është situata? Party tani, për tani ne jemi në karantin. Mm-hmm. Përveç në karantin jemi në muajt e dimri që janë muajt që ne flëm. Në thonjë da. Muajt që ne qetësojemi, muajt që neve rima... dhe i përkushtohemi familjes, hobeve tona, më vjen keq që s'mund të udhtojmë. Për momentin. Po si është koha ndej në Mykonos? Se këtë në fakt filloi çik i ftofti. Në shtorën e çik apo? Okej. Duket. Qartë. Është shumë bukur në ishull, në Mykonos është shumë bukur gjithë vitin. Mm-hmm. Dhe vitet e fundit, bashkia dhe kryetari tonë i bashkisë që është fantastik, mm-hmm. që shpresoj shumë që ta shoj dhe intervistën tonë, Kostandinos Kukaq, që është mbështetës i mrekullueshëm i shqiptarëve. Di Shqipa i Kostandini apo... politika. Apo t'ja përkthejmë? Do t'ja përkthejmë, do t'ja tregojmë, është një personazh fantastik dhe shumë interesant. Një mbështetës si toni, si që thash, dhe mbështetës i njerëzve që duan punën, e duan turizmin dhe i duan njerëzit. Ardita, se këtu, a ka shumë shqiptare po, atje në Mykonos? Po, ka shumë, jashtë masë shumë shqiptare. 11.000 banor janë lokalë, do më thëmë Mykonjacit, kurse 15.000 banor, nuk e ditë sakë me statistika, po rreth 15.000 banor janë shqiptare, të zonave të ndryshme, mm-hmm. që nga Shkodra, më shumë nga Shkodra, sepse duke dhe vetë ambienti kërkon punëtorët e duhur, të themi. Aha. Janë Shkodranët e punojnë murin e gurit shumë mirë. Shqy. Që këtu industrinë e ndërtimit, zona e shkollës që punon gurin, mm-hmm. Po dhe të tjerë, dhe nga zonat të tjera të Shqipërisë. Okej, okay. Pra paska... Nga shqiptar edhe në Mykonos. Edhe në Mykonos, por jo, paska edhe zanate të tjera përveç partive në Mykonos? Po pra. Edhe partive është zanat shumë i mirë. Parte gjithë. Pra, u punoka në shumë sektor të ndryshëm të jetës, edhe në Mykonos. Është një vend i cili është në zhvillim, apo jo? Është në zhvillim, plus që është destinacioni më i preferuar i viteve të fundit. Mm-hmm. Greqia gjithmonë, Greqia ka traditën e 32 milion në vit, në 2018 një statistik thot që 32 milion mm-hmm. persona kanë vizituar Greqinë. Mm-hmm. Wow. Kurse në Mykonos, në ditë mund të shkojë deri në 200.000. Wow. Dhe themi për periudën maj që shor 200.000 persona në ditë, mm-hmm. që janë shumë për një ishull shumë të vogël, që mund ta bësh nga njëra anë në anën tjetër për 20 minuta me makinë, është një ishull shumë i vogël. Po, vinë zakonisht për pushime edhe ditore, pra vinë edhe nga ishujt të tjerë që të shpenzojnë të bëjnë një fest gjatë ditës dhe t'ikin prapë. Është një ide shumë smart këto e vitet e fundit që mos harxojnë dhe shumë, sepse duke qënë se Mykonos ofron sidomos luksin edhe çmimet janë shumë të kripura, mm-hmm. po duke marrë këtë anën tjetër që të gjithë njerëzit mund të argëtohen pavarësisht sa buxhet ke, mm-hmm. Shumë njerëz duke qëndruar në ishujt e tjerë në rrethinat e Kiklades, mm-hmm. e grupit të ishujve, shkojnë, vinë për parti këtu dhe shkojnë prapë
Në ishujt e tjerë. Në mëngjes, kthehen në mëngjes. Pra nuk ka vetëm nga ata që vinë dhe shpenzojnë një javë të çmendur aty. Një javë të çmendur këtu nuk harin. Nuk harin, se përballon dot. Goxha stres. Sa mbaj shpatullat. Thashë themet ton që ja ka kaluar dhe Ibicës. Nuk e di tani, këto vitet e fundit. Ka kundërshtime shumë midis Ibicës dhe Mykonos, se kush është ishulli më parti, DJ-i më të mirë, VIP, celebrities, dhe... Po Mykonos, është normale, ja, në Mykonos besoj është normale që të shkosh në një fest dhe të kesh ngjitur disa celebrities që po çmendin njësoj si ty. Po. Veç se po të mënden, kërkon që të bëj fotografi me ty, sepse këtu të gjithë janë të famshëm. Ah, okay. Wow. Të gjithë janë, kjo është e veçanta e Mykonos, sepse në momenti që vë këmbën në Mykonos, jem mbreti turizmit nga çdo anë, mund të të qerasin, mund të të ftojnë në party në party. Ardita, po ti ke pasur mundësin të takosh në një këshu VIP? Dhe kërë Nusretin më jep, me Nusretin ishte në foto atje. Në streti vrapono për rrugë, duke bërë shumë gjimnastik, vrapono për rrugët e ishulli dhe të gjithë njerëzit e tjerë, si puna jonë, kështu, shkon dhe bëjë fotografi me mua dhe ai ndihet i vlerësuar, në vend që të ndihemi ne ndihet ai i vlerësuar. Kaq të dashur janë njerëzit tu dhe kjo është mentaliteti Mykonos, që nuk është mentaliteti i asnjë vendi tjetër, mund të them në botë. As në Greqinë, as një ishull tjetër, as në Europë dhe në vëndet të tjera. Këtu jemi të gjithë bashkë, jemi për të kënaqur, të gëzojmë jetës dhe ne që punojmë, po nuk kemi shumë mundësi që të argëtojmë, sepse duhet të vim 2-3 punëra, na merë kjo energjia e që vjen nga Dilos, që është ishulli i Dili, ishulli Apollos, i Artemis dhe i Dionisit, që është... perëndia e qefit dhe e verës, dhe kështu që dhe ne bemi pjesë. Ardita, ti ke arritur për herë të parë në Mykonos në vitin 2003 dhe padyshim që ka qenë një vend i cili ka qenë në zhvillim e sipër për të bërë kështu kryeqendër e turizmit. Por ndryshimet besoj që kanë qenë të shumta. Si do e përshkruaje ti këto, si do i përshkruaje të ndryshimin ose si do përshkruaje ti përballjen e parë fare me Mykonosin e vitit 2003? Si ka qenë për herë të parë vajtja jote në atë ishull? Unë sa kisha mbaruar studime për histori gjeografi, ëndra ime ishte që punoja në sektorin e turizmit dhe Gjirokastra në ato vite sa po promovohe për të hyrë në UNESCO. Dime thënë, nga ëndra shumë të ndryshme, pas njojës me tim shoq, u detyrova që të vi këtu dhe ka marrë në muajin janar, që ka qënë muaj që nuk ka turizm, nuk ka këto festa që shikon në YouTube. Është një muaj që i përkushtohet ndërtimit, edhe qetësimit, të gjithë ditën. Qetësimit e qartë. Po, se kemi shumë të nevojshme pasi bëjmë sezonin që nuk bëjmë na marsin në dor dhe nuk bëjmë asnjë ditë pushim, asnjë orë pushim. Kështu që dhe vendasit vetë udhtojnë. Dhe nuk kisha asnjëri. Erdha në një zonë mjaft të bukur të ishullit në Agios Janis, Sant Janis. Sant John. Dhe nuk gjeta asë njeri, që të shikoja njerëz duhet të bëja 3 km. Wow. Të shikoja njerëz në supermarketin më të afër që është 3 km. Dhe ishte një shok i vërtet, duke pasur shumë shoqëri, duke kaluar nga universiteti direkt në një ambient që nuk ishte shumë e bukur. Diell gjithmonë, det, sidomos në Gjirokastër që s'kemi det, ishte një ëndër. Po deri këtu. Po pastaj kur filloi të popullohej situata ku flasin. E më thoshte një shoqë gjithmonë, shikoj njëci se do vi vera, që çoll tani dhe un ecja me këmbë, se tu ecja me këmbë është gjithmonë ec njerëzit me këmbë. Preferohem më mirë me këmbë se sa me makina apo me motor ose nuk e di se çfarë, gjithmonë ec me këmbë, preferoj këto mënyrë sportive ose argëtimi. Është vend i vogël, kështu që do të mund të mundohet. Është shumë i vogël. Është shumë i vogël dhe papritur, filloi marsi, shkoja në plazh dhe shikoja gjithë ta nudista, që ishte një gjë shumë e çuditshme për realitetin shqiptar, është padyshim në veçantë. Po, filloi prilli, kështu me radhë derisa filluam në high season, që aty thoja o zot, do mbaroj ndonjëherë kjo. Kjo vorbull. Po, dhe njerëzit që të përqafonin, të puthin gjatë gjithë kohës, të pyesin nga je historinë e jetës tënde, të jepnin kaq shumë interes. Dhe
bie në dashuri me Mykonos dhe nuk mund më të duash një vend tjetër. Dhe po një gjithë që ke ardhur në Mykonos, gjithmonë kthehesh në Mykonos. Po të gjithë njerëzit janë kështu Ardita, kaq diellor, kaq energjik, kaq. Të gjithë janë të gjithë kështu. Të bën vendi pra. Të bën vendi, të bën vendi. E duan kaq shumë. Nuk ka ky është nuk ka ujë, nuk ka gjelbërim. Nuk ka shumë gjëra që për shkakun ne në Shqipëri kemi, lule, ushqime, nuk ka asnjë gjë sepse vetë vendi nuk ofron asnjë gjë tjetër përveç dashurisë për njerëzit. Sa mirë. Vërtet. Ty Ardita ka marrë dhe kjo vorbulla dhe kjo dinamika e jetës dhe tashmë ti ndihesh mirë aty. E mendon ndonjëherë largimin nga Mykonos, kthimin në Shqipëri apo zhvillimin e jetës në një vend tjetër apo e ke ndarë mendin dhe jetosh në Mykonos gjithmonë? Shpresoj shumë që të jetoj gjithmonë këtu sepse këtu është një gjë, një që më ka ndryshuar komplet si person, mua dhe shumë të tjerëve. Mm-hmm. Jetoj të sotmen, jetoj e kaq bukur të sotmen se është nëse nuk e di se çfarë do ndodhi. Dhe karantina vetë që kaluam është një mësim i madh që na erdhi nga universi, na dha mesazhin që jeto edhe edhe sigurisht. E thoni në Mykonos, po joneve, nuk e besonim. Ata dhe Mykonos i dinin diçka për këtë punë. Mirë, Ardita, më doja që të afroshim drejt fundit dhe të marim dhe nga ty një shije tënden përse për këtë Mykonosit, vëndet që ti do nga sugjeroje që të vizitoni njerëzit në rrasë se zjedin të vinë në Mykonos. Ok, atjeni, që se vini në Mykono, vini nga Rafina, që është porti Rafinës, kushtojnë më pak biletat, duke menduar dhe i gjiro kastriqe. Shumë mirë, faleminderit. Ja, duhet një sokë, faleminderit. Duhet pa tjetër. Më i shkurtër, preferoni gjithmonë linjat shtetërore të ultimit, kështu të paguani më pak, por në qovë se keni me shumë vrapë për të ardhur, mund të linja të high speed, që janë anijet vogla, po vinë më shpejt, vinë për 2 orë e gjysëm. Okay. Dhe sidomos me avion, ka linja nga çdo qytet kryesor i Evropës, gjatë sezonit, dhe nga Athina, kur jeni në sezonin e dimrin, në qovë se jeni artist, dhe doni të zhdukeni komplet, nga gjithë bota dhe t'i përkushtojni artit apo meditimit, një vëndit të qetë, pa halle. Dhe duke njërë që jeni në Mykono, jeni në qytet, mos haroni që të bëni vizita në labirint. Sepse është si një labirint, është ndërtuar pikërisht kështu Mykono. Është ndërtuar si një labirint për t'i shpëtuar piratëve. Wow. Dhe të gjeni këto dyqanet e vogla, baret e vogla, restorantet, ndiqerën sepse është ishulli i erës dhe frynerë gjatë gjithë kohës dhe do të shkoni për shumë tek mullin, tek mullin të erës. Aty do të bëni fotografi fantastike, jam shumë e sigur në Little Venice apo Venecia e vogël, që është prap një destinacion shumë interesant. Të gjitha këto janë brënda në qytet një të një vogël. Dhe pastaj është Paraportiani. Paraportiani është një kisha më e vjetër, shumë e bukur dhe ajo, dhe gjithë modelet e botës apo gjithë celebrity mund të gjeni aty. Njerëzit që vizitojnë për temi, po, shkojnë dhe bëjnë fotografi aty, pa dyshim. Atyre, pasi keni bërë këtë vizitën e vogël, shkojmë shpejt në për party, në Paradise, Super Paradise, në gay party, të cilat nuk janë vetëm për gay, janë për të gjithë njerëzit, po do të shikoni drag show fantastike. Në qofë se ju pëlqen që të rini qetësi, dhe pse është një ishull që bëhen partë më të mëdha të botës, në qofë se do një të rini qetësi, mund të shkoni në një ishull që nuk ka shumë njerëz. Po, që nuk është mbi populluar. E qartë. Nuk është i mbi populluar, ose këta ishull që më falni plazhe, që shkojnë në vendasit, që nuk janë zbuluar akoma nga turistët, atëherë mund të keni diellin dhe detin vetëm për ju. Paska, dhe nga të tila vende në Mykonos. Po, ka dhe preferojnë, po gjithmon turistët janë në kërkim të këtyre vendeve të virgjëra, këtyre plazheve që nuk i njohin akoma. Sigurisht. Dhe duhet i mbaj me shumë fanatizëm. Shumë fanatizëm lartë nga... Ardita, ne do të falenderojmë pa fund për këto minuta solaritet, për këto minuta diell që na solle, dhe për këto amplitudat lartë të jetës. Gëzuar,
qoftë jeta diell gjithmonë dhe plot me mikun ose gjithmonë për ty. Faleminderit gjithë të mirë. Ju pafshim. Ne do shkojmë me pakës fare muzikë. Mos harroni që sot ju kemi pyetur në lidhje me tradhtin. Dikush na shkruan, tradhtia është krim në familje. Domethën shkatërron familjen me respekt moni. Moni. Mono. Këtë okay. Drejt vla, këtë drejt. Dhe kemi dhe një tjetër, është Morning Guys, buk djath dhe pak trasti brënda. Futi dhe një got verë për shplarje dhe hec. Vert kuqa apo vert barë, pa, nuk, nuk, nuk e di. Jo, këshëllohet të shëgjërot me vert kuqe. Do dhe jap numrin dhe shkruaj një vetë. Pa njyra humori, thot trastia nuk do meriton të kur falje. KLB, Albi Lushnje. Albo, të përshëndesim dhe ne. E të përshëndesim sidomos me këngën e radhës. Mos u largoni, sepse pas pak do të kemi të tjerë shqiptar që jetojnë në Mikonos.